Falënderit, përshëndetit nderuar koleg deputet, përshëndetje përfaqësues të kabinetit qeveritar, përfaqësuesi i lëvizjes vetëvendosjes, të paktën që foli në emër të vetëvendosjes, tentoi të krijojë pak mjegull, deshta të përgjigjem, besoj që kthehet në sall. Tentoi se tha në Prishtinë që kanë 6 milion euro, tendera një burimor, harroi të përmend që në qeverinë e tij janë 209 milion euro pa përfshirë tenderët për rezerva shtetërore që i kanë klasifikuar kinëse si sekret shtetëror. 209 milion euro jënë 35 herë ma shumë se 6 milion euro, Adnan, ku dhe që je. Adnan, edhe vetëvendosje keni arru që krye shefi që e keni emru ju i Kekut, është arrestu për shkak të tenderave një burimur. So munduve me thonë që vetëvendosja janë të pa korruptu, me të pa korruptushëm, krye shefi që e keni emru ju, edhe zyrtari lëvizjes vetëvendosje, që e keni pas drejtora, koordinator për sektorin energjisë në parti, e keni shu krye shef në Kek, edhe është arrestu për korrupcion për tendera një burimur.